para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizit shqiptar. Faleminderit. DJ Dagz ka publikuar për fansat një foto të ëmbël në Insta Story, teksa shihet shtrirë me të birin. Babe Bir ka shkruar ai për bri fotos me styre.